O çuna, tani kush mendoni që është Kingu, unë apo Rasim Kingu nga Kosova? Lojë botërore, ditën e shtunë, në darkë, ora 21, 9 e darkës, me denim, marramenc. Kena lojë edhe do bëjmë lojë botërore një herë në 3 ditë, vetëm për inatit jushër. Për inatir, e të fitojmë edhe në lek, me Rasim Babën, edhe nëse fitoj unë, do jem Kingu unë, pastaj nuk do jetë më Rasim Baba. Unë, Rasim, të premtoj që do të mujës vetëm me një 10 bukuroshë shqiptare nga Kosova e Shqipnia, nga Kosova se miku edhe goja. Edhe do shikosh ti, Rasim, se që ka me të ba. E do bëjmë, ju paralajmëroj popullit shqiptar, një herë, dy herë një javë lojë botërore tani e tutje. Vetëm për porë. A jam i famshëm, o vllaj, se mos lujmë.